Të gjithë mësuesit shqiptar që ndodhen në Greqi do të kenë mundësinë të aplikojnë në programin mësues për Greqinë. Lajmin e ka bërë të ditur kryeministri Edi Rama së bashku me ambasadën e Shqipërisë në Greqi. Ky program ka për qëllim mësimin e gjuhës shqipe tek fëmijët shqiptar që ndodhen atje. Programi i cili më vonë do të përfshijë gjuhën shqipe dhe letërsinë. Mësuesit e interesuar duhet të jenë të licencuar dhe atëherë mund të aplikojnë në program. Ndërkohë, thirrja është bërë dhe për ata që janë të interesuar të hyjnë në kurset e trajnimit për të dhënë lëndën e gjuhës shqipe dhe për të marrë certifikatën në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit. Programi do të mbështetet nga qeveria shqiptare dhe të gjithë ata mësues që do të përzihen do të mundësohet një pagë mujore, po nga Ministria e Arsimit dhe Sportit. Aplikimet përfundojnë në datën 30 qershor 2024.